Hadithin që ka diri më Bukhariu nga Ebi Hurejra, radiallahu anë, shoki pengamerin tonë, alai salatu e selam, thët e kam dëgjuar pengamerin tonë, sallallahu alai sallam, duke thamë këtë fjallë. Vërtet, Allahu Gjellë Gjellalë u thotë, pra Muhammed e selam thotë, Allahu Zotë i unë thotë kështu, men adeli i valijen, fëkat adhen të hu bi harbim, fëkat adhen të hu bi harbim, thot Allahu Gjellë Gjellalu, kush ma armitson, kush hin hasën, me një dostin tem, me një mikun tem, me një të dashën që ka e kamone, i kum shpallë luft ati. Allahu Gjellë Gjellalu, kësh hadith se kanë zinë e mam, Bukhari. Pasaj e ka shpjeguhe, se qësëri është mik i Zotit Gjellë Gjellalu. Pra Allahu Gjellalu, ka meq në tokë. Kush ju shpall luft atin e kush i nguc ata, Allahu dhe unë e mirë në me ta. Dhe Allahu Gjellë Gjellalu kanë thënë djetarës që përmen shumë për djetarëve, se Allahu nuk i ka shpall luft pos dy vetave në shpallja. Njëra luftën në Kur'an e shpallt, dhe tjetra luft është drejt për drejt, me fjallën, i kam shpall luft. I kam shpall luft, kështu. Cile është, kanë thënë djetarë, Allahu në Kur'an me citat Kur'anor i ka shpall luft, ati i cili merët me kamat. Ha? Thetë Allahu Gjellë Gjellalu në Kur'an, fe dhe nu bi harbim min Allahi vë Rasulli. Kush miret me kamat, atëherë dhe ta dije se mu ka rështu kontra me më luftu muhe, edhe une ka me luftu ata. Fe dhe nu, atëherë ju kini dhonë izën me luftu me Allah. Pra aj që ka morë kamat, i ka thonë Zotit, po du mu shti me tyje. Po du mu shti, po du mu luftu me tyje. Qka jo mërmenja ja dhe luftës? Fe dhe nu, Allahu shikash ka thonë. Ti ke thonë, po du me luftu, që që janë plot për njerëzë, e pasaj Allah ja rëtullon njëtë mbrapsht. Ja rëtullon njëtë mbrapsht, pëse? Sepse nuk shtyje të askush me Allah unë Gjellë Gjellalu. Po Allah ja fatizon që të zhytën edhe ma fel. Edhe i dyti prej lojeve që ka Allah i ka shpal kështu me tekst, i kam shpal luft, është kjo adith. Kush ma nguc dhe kush ma ardhmitësën një miktimin, unë i shpal i luft ati. A në djetarët e muslimanëve ishin shumë të kujdeshëm me hin luft me zdo njeri, nëse aj përkacohet të muslimanë. Pse? Se ka mundësi është veli i Allahu Gjellë Gjellalu. Ka mundësi është veli i Allahu të bare kjo tjare. Sikur që i ka ndohet plotve, që ka, të ka du, në ka tregu për nga meri jo, sallallahu alaihi wasallam, për një njeri, i cili u konë shumë adhuruës. Apo, u konë adhuruës i madhi Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe një dit, për ditve të falë namaz na file. Jo farë, në file. Dhe e ka thimë në në vetë. E ka thimë në në vetë. Dhe ka thonë në pire, hecë për ndu është diqka. Edhe aj ka thonë me mene, a namazin, a ti përgjish në nënës. A namazin, a ti përgjish në nënës, thot për nga mesam, tha aj, aj për farë në në në. Në file, jo farë. A tërës që ka ndonë, në në vetë e ka shlu një dua. Kjo duaja, po u shlu për njerit devotëshëm, ka hinë luft këtë jetëri. Apo, tha, o, djali em, mos ta mërë të Allah i shpirtin, pa të bëllë faqu me lavire. Po i vazhdoj mu falë, vazhdoj mu falë, dhe kilafi për i silët men, o, djali em, mos ta mërë të Allah i shpirtin, pa të bëllë faqu me lavire. Qëka ndodhi? Ndodhi kjo, qëka thot për nga mërë alej sëra dhe sëra. Nuk jamur Allah u shpirtin atina, pa u bëllë faqu me një lavire. Një lavire kishtë e bo zina me dikan. Ka bo zina me dikan. Për me e shpëtuat lavirin tjetër, e ka po këtë njëri but, po falet, po mirët me kërkan. E ka po një fmi i kopil. Kush e ka po këta? Me ka në kemohë, ku a malisht gjuje? Apo, ku a malisht? E kini po njërzit, ku e ka në malisht ty e kemohë? Pse, po s'ka kusht mbron, hajtë për ta gjujnë atyje. Mu ka një ma, që i del dikush zot, së një thonë, apo? E kura i likë shtot qëti, andaj shtot njës janë mësu ku që i likë, folë Allah, sa të mundesh, zvrazu se ki duron, apo zvrazu se ki duron, së ta këthajmë këtë. Atare e gjithën këtë njëri, edhe që që kje ka po, me qëta e këmbo, ajo tha, unë me këta e këmbo. Unë s'kun po zina kur, unë s'kun po zina kur, tha me ty e ka po. Atare përmindi, mu Allahu Gjellë Gjellë, qëka i tha, tha o zotë kalëzoj e se s'kun po kur zina, një momë. Atëherë që ka vani, atëherë i tha ati fëmijës, kënjëri ju.
tha fol, o robi Zotit, me kanë kusha baba jonë. Atër tha baba jam o filoni, me atë që ka bozinoja. Mirë po nga kja ditë, që kanë të rëndjetë djetarët? Kanë thanë, me në adeli ju e lijen, fëkat edhen të hubil harbi. Qoftë edhe në mënyrë grimcore, qoftë në mënyrë të pjesme. Nëse njeri ju gërvishët, apo grindet me një mikë të Allahu Gjellë Gjellë hu, edhe pa dëshirën e ti. Shiko ki njerë ka thonë, analën anë, kisë ka thonën e si përgjizë analës, për momentin, pa falna, pa vazhdoj me falë. E Allahu Gjellë Gjellë ja pranoj dohajo. Edhe aj nuk vëdiq pa uhin hasmarime me një lavire. E tani, qka do? Sa njerë hin një fërka me musliman, e lufton musliman. Sa gazeta hin fërka me musliman, hin fërka me ogjallar. Don mu grin, njani për tëre dole tha, unë i ndrejt që këta. E nuk e din sa Allahu Gjellë Gjellë në pasaj ndrejt që ata. Apo, kjo fej nuk e ogjallarme asë muslimanve, kjo fej është e Zotit. Po, ti mund është me ba me ogjallarme musliman, qka duk që qka moj njerëzit? Historia muslimanve dalon nga historia islamit, ta se kuptojnë ata. Njerëzit e verbër, njerëzit e ligë, së më me kuptu se historia muslimanve dalon për historijës islamit. Historia muslimanve është sa na e në nxepi dillit, po ti dillit s'kish ka i ban. Apo, po ti mund është mshelë mu, une jam të nxej me dill. Apo, dhe ti mund mshelë mu, më privon, qëli, në regu. Dhe qka thuti? Ti sjetë e pa më dillin, regu. Dillin, a mund është me ndalë? E Allahu Gjellë Gjellalu, islamin e mbronë ma shumë se sa dillin shka se mëralë. Të bare kjo e tjara. Andaj dhe Allahu Gjellë Gjellalu, kush ma lufton një miktimin, unë e arnucoj ata. E kush është ki mik? Shumë i njerëzë e pretendojë si janë misë të Allahu Gjellë Gjellalu. Por kjo atit në e definon neve, shka në njetarët më qartë kush është miki Allahu Gjellë Gjellalu.